Një ditë pasi Shqipëria mori 1 miliard e 150 milion euro ndihmë financiare nga Konferenca Ndërkombëtare e Donatorëve, Kryeministri Edi Rama ishte në Durrës, një nga zonat me dëmet më të mëdha nga tërmeti nëntorit. Kreu i qeverisë inspektoi punimet e nisura në disa nga pallatet të dëmtuara përgjat plazhit. Angazhimi është që me remetimi 1859 apartamenteve të mbyllet në fund të marsit dhe banorët të rikthehen në shtëpitë e tyre. Kam fuqi mundorike. Këtë çdo firmë që të marrësh kanë gjithë ankesa, gjithë ankesa kanë. E di, prandaj ne kaluam ligjin që kemi gati që rindërtimin ta kemi pa probleme fuqi e punëtore, do i sejmë punëtorë në jashtë. Për të përballuar me fuqi punëtore fazën e parë të rindërtimit, që janë kryesisht ndërhyrje me remetuese, Edi Rama kërkoi nga pushteti vendor që të angazhojë brigadat e tyre të punëtorëve kundrejt pagesës nga firma ndërtuese. Ndërkohë, kryeministri siguroi përmes një statusi në Facebook se programi i rindërtimit do të kthehet në bazën e një zhvillimi të ri ekonomike social. Fondet e mbledhura dje në Nizoi Rama janë vetëm pjesa kryesore, por jo e vetmja e planit ekonomik 2020.